Jemi rikthyer në studio me komandant Sefer Pashën. Bëjmë një që të them komandant, jam në rregull me terminologjinë. A e mbani mend se e kam pak merak këtë pyetjen, prandaj po ju çoj direkt në të. A e mbani mend si që si ndodhi dhe çfarë ju than për rënien e monumentit të Enver Hoxhës në qendër të Tiranës? Po ju më bëni një pyetje shumë interesante. Është shumë interesante sepse mua që më ke përballë në studio, kam qenë drejtues i forcave të ndërhyrjes së shpejtë dhe ato pamjet biblike që shikojnë atje me qenë me Stuttgart, me shotgun, me atë luftë të madhe kanë qenë në drejtimin tim. Unë kisha informacion, ashtu si dhe të tjerat, se në prapa skenë, pas kulisave, kishte një skenar të përgatitur. Nuk e di, ta them me kompetencë, po thuaj që monumenti do të rrëzohej. Ishte zhvidhosur, sepse dhe ai rrëzim ashtu aq vulgar, aq grotesk, ishte i pabindur. Edhe forcat e ndryrjes së shpejt të repartit 326, që është një repart heronjësh, dhe të tjerë, dhe policia e Tiranës në drejtimin e Bajramit të Zeirit u zhgënjyen, u vran, u persekutuan, sepse ishte një gjë, si të thuash, ishte një gjë e mirë menduar, dhe unë pas kaq viteve, kam ikur nga jo situatë shumë i zhgënjyer, shumë i traumatizuar, por them, ata që e bën këtë gjë me në krye Ramizalin, bën një gjë të mençur, nuk e futën popullin në gjakderdhje, se ne ishim gati të përgjigjeshim, të mbronim monumentin e Enver Hoxhës, por kaloi pushteti në mënyrë pajisore në duart e demokratëve dhe u bë shumë mirë. Kush ju tha 2-1 net më përpara ose disa ditë më përpara që kujdeset do bjerë monumenti? Ne me trupën e forcave të ndërhyrjes së shpejt me sampistët nuk u tham asgjë, sepse nuk donim që t'i dekorojnim ata. Por kuadrat kryesore e morën vesh, edhe neve nuk na u tha kështu tull, cop, po unë kuptua që gjërat kanë marrë të tatë pjetën në mënyrë metaforike, sepse ne nuk donim të, pse të mështrojë, ne nuk donim që të dorëzohej pushteti. Por kjo gjë ishte menduar dhe ashtu bë. Pra e organizuar mirë? Pa, shumë e organizuar. Për mirë apo për keq? Në ndrejtimin e Ramizalis. E stisur më përpara. Në mënyrë që ishte një udhëheqës brillant, e kuptoi që socializmi kishte marrë fund, nuk donte gjakderdhje dhe diti ta menaxhoi. Është tetë gjë pse nuk flasin tani asnjë fjalë për të. Ai vërtet ka qenë udhëheqës komunist, por situatën mundi ta dirigjoi në mënyrë të përsosur. Ju pas ikjes nga vila, ku keni shkuar? Po, unë shkova mbarova studimet dhe pastaj shkova dhe punova me rinin në Gjirokastër. Po, me qënë se më përmën dhe vilen, unë duat të them dhe një dy motive të cilat janë shumë interesante. Enver Hoxha, lesje e bëjnë diktator, e bëjnë Zeus, e bëjnë vrasës. Ishte apo si ishte diktator Enver Hoxha? Unë jo, asot. Për ju nuk është diktator? Për mua nuk është diktator. Aji, unë kur kam qenë Gjirokastër, edhe gurët e kaldrëmit të ngritën, a i donte të kalonte në Gjirokastër natën, orë dhe vona, që të mos e shikoni në Gjirokastër, po u morë vesh dhe që nga Palortoja, që nga Dunavati, në Lagja Puntore, u ngritën dhe rrethuan. Po, çfarë desha të them, a i ka qenë dhe njëri me një botë shumë të ëmbël, unë muas më ka gjelluar, dhe unë në studion tënde nuk them asgjë që nuk është e vërtet, unë them ato që kam në optikën time, që kam në mendjen time, që kam në kujtesën time. Kur bisedonin me Enver Hoxhën, ai i donte atë humorin Gjirokastrit. I thoshin një ndodhi të pianecit të Gjirokastrës, që t'jemi sinqert, bëhet fjalë ose për Mellanin ose për Nondën,
Po çfar kishte ndodhur që qeshte Enveroxha në sokakun e të marrëve, este i dehur me lani. Kishte një shyshe e meraki këtu të mbushur. Dhe kur u rëzua, i thoshte vetës, me lan, cop, cop të bëhesh, të mos ngrihesh e gjallë, po kjo shisha këtu, kjo të mos pësoj gjë. Ose për shembull, një gjë tjetër në Vlorë. Duke biseduar me Sulo Gadesin dhe me të tjerët, oficeri i shërbimit duke qenë i vendosur, duke qenë shumë korrekt, kishte shkruar në proces verbalin e librit kur bënde dorëzimin e turnit tjetër, sonte lart tek proj 100 ka lehur 700 herë. Ai kishte qeshur, Enveroxha. Po me që jemi në Vlorë, më ka ngelur në mendje dhe një gjë që vjesht dhe punëtorët po mblidhin portokallet. Ai i kishte gjetur këto grat duke ngrën bukë. Kishte parë atje turshi, kështu bukë të varfra, punëtorët e varfra dhe arkat plot me portokalle. Ju thot, po pse së merrni juve në portokalle? Po ato të mbërdhriura, atje të doni të amenin për qafe, një nga ato gratë, i thot, këto janë të shokut e në verë. Ajo gruja që me njërë, të zdua të them jevë, ajo edhe jepë porosi. Të gjitha portokalet të shkojnë sonde të familjet e punëtorëve. Pas 2-3 ditësh e takon rastisht këtë gruan me njërë. Dhe i thot, ha, i qovë portokalet? Shukën vërtot, unë i qovë portokalet, i morën fëmit, i kanë varur thot, në bufe, i kanë varur të bo gjaku, edhe thonë, na i ka dëgohë shukën vërtet, s'kanë prekur asë një. A i e kështë marë për qafe. Pra, kishte, si thuash, edhe motive nga kjo pjesë e jetës, e cila nuk bje, nuk botohet, nuk shkruhet, duken si hiperbola, por janë pjesë e jetës së Enver Hoxhës. Shëtiste shumë në oborin e vilës 31? Natë e ditë? Po, jo, jo. Ai... Apo dilte më shumë jashtë oborin? Ja, ishte koha e ti, ishte si thuash e programuar. Në muaj në mars, a ishte në Vlorë. Aty shtonte pak në peshë. Në muaj në qershor, ishte në Pogradec. Gjithashtu aty, si që thuaj, a i shtonte në peshë. Korrik Gusht ishte në Vlorë. Edhe, jo vetëm se ka bërë jetën e ati njeriu të sakrificës, po kur mori vesh që është me diabet, a i dhe i kufizoi ushqimet. Në mëngjes, më kanë thënë këta, hante djathë të bardhë, dy qep të njoma, në orën 11, një molë jeshile, dhe pasaj në drek këto suprat e gjerat e tjera. Më ka treguar shefi ushqimit dhe më ka lënë kështu të befasuar, i kërkoj Enveroxha në Drilon, që t'i shkonte një qingjën e hellë, dhe e kaloj ai qingjën e hellë, me dru me thëngjillisi, ishte mjeshtër. Me dru... Që mos bën të tym, ha, thëngjilli? Po, ja, pa, thëngjilli nuk bën tym, ja, kjo ishte qështja. Edhe pasi e poqi mishin, e reguloj tavolinën e Enveroxhës, ky oficeri, dhe në dy grepçe e vendosi mishin atje. Dhe pas të bukur që do shkonte Enveroxha. Enveroxha pas i bëri zyro, u kthye aty. Dhe i thot, duhet të provoj pak. Ai i nxori briskun. Biçakun. Por, biçakun. Por oficeri e mbante shumë të mpret. Shumë të mpret biçakun. Dhe më ka thënë që gatit më pushon dhe zëmra se kur do priste e Enveroxha atë copën e mishit të brinjen, unë kësha frikë se mos do të kalon të brisku si plumbi dhe do të pëson dhe gjenë Enveroxha. Por, thot, aji preu me kujdes, mori një qik mishë dhe kaqin, ja përsodhëm familjes, që shumë i kujdeshëm. Ati i vindje djathi nga Libohova. Nga Libohova. Nga Libohova. Sepse, pse nga Libohova? Si që më shpjeguan, kulotat e Libohovës, të një pravishtës, të suhus, ishin me shumë vitamina për delen,
ato përdori një lloj gjëmbi që e bënte djathin pak të veçan. Me gjitha të, kur Enver Hoxha ka marrë vesh që bëhesh djathi veçan për të ndibov, ka bërë vretje. Dhe i ka thënë ati krojt, ç'është kjo, të mos e dëgjoj më si gjithë të tjerët. Edhe, kjo ishte jeta e tia. I shko në takim djali Ismail Qemalit, Qazim Bejblora, që ishte shefi kabinetit të Ismail Qemalit. Oficeri në këmbë, ma ka shpjeguar oficeri, dhe i thot Enver Hoxha, pa ngujtë dhe tabulina, pse keni ardhur? I thot jam djali Ismail Qemalit dhe dua pensionin që më ka dhënë me zogu. Enver Hoxha me dy fjali thot, si gjithë të tjerët, shko puno të marrish pensionin. Dhe enzori për jashta. Është tjetër gjë pse Qazim Bejblora përfundoi në u arratis, u zëmërua, iku në strug, dhe unë kam ndjekur jetën e tia. Ai ka qenë inxhinier ndërtimi, ka shumë merita, edhe i gjetëm dhe pllakën e varrit që ja kishte ndruar struganët. Kjo ishte jeta e Enver Hoxhës. Motoja e tia ishte puna. Nuk donte ai këtu, nuk mund kishte për shembull në komitetin qendror, në kryeministri, gra të veshur me minifunde, etj. Kishte një jetë. Ja, minifunde s'mund të visheshin, s'kishte shanse për minifunde. Mbase unë e thash, po nuk... E kuptoa, mbi gju. E, bukur është mbi gju, tani, se nuk kanë një gjithë. Mbase, kjo është pak figurative. E kuptoa. Por unë që kam qenë në gardë dhe aty dola në pension dhe në vitet e më vonshme, unë kam par çuditëra dhe më ka ngelur ai imazh i atyre grave, i atyre zonjave, që shkonin në punë dhe i pristin familjet. Ama, kur e shikoje udhëheqësin të veshur bukur me ato këpucët e lustruara, ngjyrë mjalti, kishe pak knajsit, kishe dhe ti një veshje si të ati, apo jo? Apo se qoje fare në mëndje që edhe ti një djalë i ri, gardist, simpatik, lab, deshe dhe të vishesh e bukur? Mirë, pyetja është me vend. Po edhe administrata e Enver Hoxhës, e Mehmet Sheut, edhe ata mbashin. Po mbase unë bëra për shkrimin interesant e Enver Hoxhës, sepse ai i tillë që dhe kjo ka ngelur në kujtesën time, figura e tia, aq universale, aq komplekse, që se kam gjetur tek të tjerët, kush kam kuar, kush kam hyrë. Ajo është veti e veçantë. Jo më kot ishte ai që ishte, për mirë ose për keq. Asnjë se kishte atë figurën e tij. Mund ta kishte ndonjë tjetër, po që prapë i qëndronte anash. Un po shtoj edhe diçka. Aty vinin të huaj. Në takime. Me pak, por të tëra ta delin të mahnitur nga komunikimi me Enver Hoxhën. Të siguroj që edhe sot, po të takosh udhëheqësit shpirtëror të shqiptarëve, del i mahnitur nga takimet me ta. Si është ajo shpreha, si ka ndodhur, jo shpreha, po si ka ndodhur që shqiptari nuk e ka lindur lokja prej barkut, por huta prej qarkut? Që ta zbërthej këtë gjë mirë unë, po të them një gjë. Është një fotografi që ju kam dalë me gruan. Unë nuk isha pushuar nga puna. Edhe kur pas fitores së demokracisë... Kjo është zonja juaj, jo? Po. U bën disa arrestime në Tiranë. Edhe gruaja ime prisi arrestimin tim. E përshëndesin. U bën disa arrestime në Tiranë? Po, disa arrestime. Bile njëri, edhe komandanti gardës, etj. Më falë, në cilin vit, lutëm? Urdo? Në cilin vit? Po, fillë sa fitoj demokracia në 92-qin, pas asaj periude. Edhe gruja ime, u trëmë, unë isha me shërbim. Të gjitha veprat e Enver Hoxhës që kisha në shtëpi, të klasikëve të marksizm-leninizmit, Hegelin që kisha, çfarë nuk isha zgjedhur se ishin të punës time, gruaja i kishte marrë me thas dhe poshtë pallatit u kishte vënë zjarri. Shikon të tur pallati. Kur edhe unë çka ke bërë kështu? Po tha i hoqja qafe. Dhe tani u ndjej burshllëkun se i kisha blerë
rreth më rreth, nga ka shkuar, dhe ishte kjo. Po, që të dalë të përgjigja e pyetjes tënde, për atë shprehen shqiptarin, nuk ka lindur lokja prej barkut, për hunda, prej çarkut. Ja thanë Enver Hoxhës në... Ja thanë Enver Hoxhës në Tropoj, ja tha i malësori, i malësori baladesk, i malësori jashtë zakonshëm. E kam fotografinë e tia të Enver Hoxhës në studion time. Dhe unë qëfar e kam pas mikë më i këmë zegjon. I thash diçka, që e sënoj Enver Hoxhën, dhe po e them këtu në studion tënde, më i këmë zegjua, më foli mirë për Enver Hoxhën. Dhe më i këmë zegjua, ishte njëri i ditur, ishte filozof, ishte publicis, ishte eseist, ishte poet. Ai kishte mendim pozitiv. Por ka dhe të tjerë, për shembull, ne kemi një nga Mallakastra, Halim Zano, ka qenë shoqërues i Enver Hoxhës, kanë qenë dy figura të mëdha, Xhema Bazi nga Çorushi dhe Halim Zano. Ne në Mallakastër, pas me Meçeut, kishim Halim Zanon, djalitia, i cili është profesor i gjeodezisë kozmike, i ka kujtimet e teatrit të shkruara dhe nuk e nxjerr ai kam thënë, pa e kam nuk e. Do më japësh edhe një herë përgjigjen Enver Hoxha, diktator apo udhëheqës? Udhëheqës. Enver Hoxha ishte udhëheqës popullor. Apo ishte udhëheqës diktator? Jo, unë e njoh etimologjinë e fjalës diktator, sepse jam si të thuash dhe studios i ati mërqit të gjuhës që i rëmbjën bibliotekën, Enver Hoxha nuk ishte diktator. Po çfarë ka ndodhur që ju të kuptoni plosisht atë mendim që unë kam në kokë, nga to që di, nga to që kam studuar, dhe që merem edhe sot, me Meçeu, Kadrias Biu edhe të tjerë, e donin Enver Hoxhën, po deri në një farë caku, ata nuk e donin socializmin. Nuk e donin socializmin e tia dhe prisin pa dyshim vdekjen e tia. Mua më than oficerët e gardës që u ndodhë në mbledhjen e plenumit të Komitetit Qendror. Enver Hoxha i tha Kadrias Biut, ti kazili moçaleve që më merri në telefon, edhe kur digje një mullar bari, si nuk më the që ka ardhur panajot plakun Pashaliman? I thash Justi Kapa, thaj, Justi Kapa kishte vdekur. Pra, aty kishte një... Kishte, si të thuash, një veprimtari e cila donde ta menonte jetën e Enver Hoxhës, por ishte i pamposhtër, ishte i zoti, ishte intuitiv. Edhe pse i than Udba e Jugoslave që ta vrisin Enver Hoxhën, i than, ai u mbrojt, nuk mund ta kapë dot gafil. Komandant, kush ishte Gega? Urdo? Gega. Kush ishte? Ky ka qenë nga guzhinier nga borja e Kuksit. Dhe ai ja bënte, siç më ka treguar, ja bënte ushqimet Enver Hoxhës që ai ja kërkonte. Edhe ëmbëlsirën, edhe gjërat më të mira, po t'ja bënte Gega i Shistavecit, ai do t'i hante pa më dyshen më të vogël. Po si është historia që nuk e thriti me jo Enver, po jo shoku Enver, po. Po ja, pra, ja, nuk këtë ligjrat nuk ta mbarova të plot. Ai lidhi me të marrdhënie aq të mira sa ai i thoshte Enver, nuk i thoshte kështu, nuk i thosh shoku Enver, sa gjithë të tjerët. A si bëj fjalë? Që ai letishte në tavolinë, letishte në xhiro, letishte në një aktivitet, Enver Hoxha kishte hije të rëndë, ishte mal. Dhe marrëdhëniet e këtij Gegës ishin të tilla me Enver Hoxhën, që ai thoshte Enver, edhe që ndoi pa kohë atje. Ku kishte mësuar të gatuante? Urdhë? Gega, ku kishte mësuar të gatuante? Po, ajo është një histori shumë e gjatë e Gegës. Ai u kualifikua edhe në Francë. E kualifikuan edhe në Francë, u kthye për ende dhe e zgjodhën aty. Ishte drejtoria e pritjes, ishte një drejtori e fuqishme, me personel, me kuadër, edhe e zgjodhën, si dhe shumë të tjerë. Pse thoni ju që në familjet e bllokut lumturia nuk u pa kurrë? Po, që t'jem këshu i sinqert, po t'jap një përgjigje
në pamje pak si kështu që e si e pak opsidor. Në një jo në bëjmë fjalë për tek familja Enverozës. Familja Enverozës ishte një familje e shenjtë. Por në një familje tjetër të bllogut, një nga ato bukuroshet ul atje në shkallë edhe me një linj ju duk dhe seksi. E pan edhe gardistët edhe oficerët edhe ç'është kjo këtu? Por ku si mund të flisin? Njëri nga oficerët guxoi dhe shkoi i thot komandantit gardës. I thot o pam këtë sken atje. Nga familja Mehmetçeut. Unë nuk e thash këtë gjë. E thash. Edhe ai e drejton për tek Sulo Gradeci. Dhe Sulo Gradeci pasi e dëgjoi tha. Dëgjot i djalë tha. Mirë bërë që më the, po garda nuk është vëndi i kuriozitetit. Garda dhe punojësit e saj nuk janë, nuk meren me kureshte, nuk janë kureshtarë, nuk mbajmë në kureshtarë. Asa ta që mësojnë gjutë huaja, këtu ne duham profesionist klasit parë, që pa e gjë, s'pa gjë, përënda ikë, po të falë këtë radhë, dhe mos u merë me detajet tila, po pse nuk ishte, pse nuk ishte lumturi në blokë. E pare punës vetën Vrogja, sidomos pasi ras mundja. Nuk ishte i lumtur, sa kishte përgjegjësi, përgjegjësi shumë të madhe. Unë edhe për librin e Jusuf Kalus kam rezerva. Nuk mund të hyje në blok aq i lirë, absolutisht, sepse ishte ishin të kontrolluar, kishte një drejtori, sigurimi i shtetit, ishte suverenimi e tjera tjera. Po pse si që të lumtur në blok, nuk mund kishte lumturi, ishte vështirë, duheshin realizuar detyrat, shumë gjëra nuk ne hesnin. Edhe në këtë kuptim, ashtu, të mbërdhiur ishin. Vërtet, në pamje, duke sikur gjithçka shkon të mbarë. Enverogja nuk të lejonte. Ai e mori vesh von fjallën blok. Tha, ç'është kjo fjallë? Edhe ja shpjeguan. Si ishte një fjalë e krijuar nga Enver Hoxha dhe nga qeveria, por e krijoi populli, e pa populli që u rrethua një pjesë e Tiranës nga garda dhe i mbeti blok. Por ka qenë një buthegjës dhe shumë kërkus. Për shembull në një mbledhje i pyet Enver Hoxha, "Kush është caktuar drejtori i punimeve të Fierzës?" I than ata, shokon Berë është caktuar Farudin Hoxha. Ai i thot Kadrijes Biut. I thot Kadrijes Biut. Kadri, Farudin Hoxha të merret në përpunim nga sigurimi i shtetit edhe për një kokërër. Pra, me aq përgjegjësi do të ndërtohej diga sa edhe një kokërër të dijej se ku po shkonte. Në këtë kuptim, ajo jetë që ashtu, që jo si duket në reklam, që jetë e vështirë, unë e di shumë mirë, se nuk bëhe shaka me Enver Hoxhën, u ble një aparatur në Poloni. Për? Dhe kjo aparatur përgjonte telefonin e Enver Hoxhës. Dhe këtë telefon mund të angnide vetëm Enver Hoxha. Dhe kush merte në telefon, aty do të registrohej. Thuet, gjithnjë këto tashti janë balada, që edhe telefonata e Mehmetçeut me Enver Hoxhën para sa i të vriste veten, thuhet se ka një telefonat, çfarë nuk thot sot publicistika shqiptare, por ishte gjithçka e kontrolluar, ishte gjithçka në mendjen e vet, ishte shtet i fuqishëm. Në këtë kuptim, ata nuk panë kështu në një lumturi të jashtë zakonshme. Ishte me i lumtur populli jashtë blokut, se sa ata të blokut, besoj. Po tani, i lumtur në dhimbje, shiko, i lumtur në mbyllje. Më dëgjo të lutem. Ti ishe i lumtur? Enver Hoxha kishte edhe atë botën e tia. Kur atje e shkoj Pol Milezi, në shtëpinë Enver Hoxhës, a i bërë një lapsus, sa nuk e di. Poli? Pol Milezi. Dhe i thot, se po i përgjigjen pyetjes tënde, ti i thot, jeton këtu si kral, si lord, por unë kam parë lagjet e Tiranës që
janë keq, janë të varfër, janë. Ai i thot, Pol, pyra ki, se të nëzore ashtë, janë në shtëpin time. Kjo mund tjetë dhe e hiperbol. Por, ai ishte, pse nuk e njifte ai gjendjen? E njifte gjendjen. Por nuk mund të bënte më shumë. Prandaj socializmi dështoi, e mundi kapitali. Kapitali e mundi revolucionin. Ai ishte në një rrugë pa krye. Dhe ashtu ndodhi. Ndaj ndodhi. Të falenderoj për bisedën me këto kujtimet e tua, edhe që nuk besoj që ka në një gjendje më të madhe emocionale që mund të ndryshoj dhe nuk e pse të ndryshojmë, sepse nostalgjia është duhet jetojë ende mes nesh. Por jam i bindur që ke kaluar një kohë mirë, ke kaluar ke jetuar mirë në atë kohë. Besoj se edhe gardistët kanë pasur rroga dhe jo shumë shpenzime dhe kanë marrë edhe përfitime të mira apo jo ushqime të tjera. Kjo është e vërtet. Është e vërtet. Na ka mbajtur shteti. Po, edhe detyrat. Keni qenë edhe njerëz më të kultivuar, më të mirë, dhe po të themi gjë edhe po kryni edhe me karakterin. Unë kam punuar edhe me Berishën. Kam punuar me Berishën dhe aty ka qenë dhe një zet haxhia. E fundit pyetjet që ta mbyllim. Pasi ikët nga garda, keni shërbyer 9 vjet në kufi, në Kakavi. Atje keni pritur dhe keni përcjell Shtrauzin tjetër? Unë do të doja që ti të më ftosh një herë tjetër. Unë mua më mbajtën në Kakavi 9 vjetë, sepse që shumë konsekuencë, që shumë i kujdesshëm, ai se nuk martohesha dot, sepse më donin vajzat e Droblit. I doja edhe unë, po ato kishin biografi të keqe. Po ato kishin probleme, kishin taratisë të tjera të tjera. Por Kakavia e ka qenë dhe një vend i çuditshëm, aty ka qenë hani ku hante një qenj Ali Pasha, aty ka kaluar Bajroni, aty ka ardhur Naim Frashëri, aty ka kaluar, aty ka fjetur, aty ka kërcyer Usman Taka. Kë keni pritur dhe përcjell në Kakavi? Më thoni pak personazhet. Unë në Kakavi kam pritur dhe kam përcjell. Në rolin e kujt keni qenë? Çfarë roli keni pasur? Komandant. Komandant, ë? Komandant, komandant i fuqishëm. Ta bëjmë pak listën, Shtrauzin. Shtrauzin. Gruan e mjekut të penicilinës Flemingut. Çfarë bënte? Ishte deputete ajo në parlamentin grek. Në parlamentin grek dhe erdhi këtu. Po, kishte për vizitë. Dhe ajo në takimin me mua mbeti e befasuar se unë i fola për Kazanzakin, i fola për shkrimtarët grek dhe ajo nuk e besonte. Që o bushtarakët të qytarë, më e kapele, që shkjo, edhe, por, po më tha një gjë, Kodoshka, kur e përcollet e porta, me tela, më tha, kur të vjerën tjetër, të mos jenë këta telat me gjëma, unë nuk i thash gjë. Pasaj, shumë figurat të tjera që kalonin në Kakavi, me urdhër nga lartë, ambasador, figurat të zbulimit, njërës të cilët nuk mereshin vesh, po vinin pre andeja, dhe kujtimi më i bukurimi, më i bukurimi, më i rralli është që unë aty kam pritur gruan e Jusuf Gërvallës, me djalin, Jusuf Gërvalla. Zana më duke të qëve? Po. Jusuf Gërvalla u vran, bashkë të vlan, e vran në Gjermani. Në Gjermani. Dhe kishim më urdhër, do të vi një grua e rëndësishme, dhe do të keni shumë kujdes në pritjen e saj. Ajo erdhi bashkë me djalin, me premtonin dhe me këtë që me vajzën që është ministre Donika. Me Donikën. Unë i mbaja syt në mëngjes, aty u kaloi edhe ambasadori jon, i mbaja syt në terasën greke, se mos hapni në zjarr dhe e mbuloja këtë Donikën me trupin tim. Hase edhe po të bjen plumat, të bjen mbi mua. Dhe derisa e futëm në dogan, dhe unë e ka marrë vesh me vonesë vetëm kur u bën koncertet e majt. Dhe kjo i ra flautës, vajza Donika, që kjo ishte vajza e Jusuf Gërvallës. Më ke thënë që ke një peng me Enverin që s'ke bërë një foto. Po, unë të me kam dhe... Dhe... Me qënë se ke një peng, po të bëj unë një dhurat. Falemdejt. Falemdejt. Që falem sa herë që... Falemdejt. Po të them një gjë. Unë doja ta bëja një foto, isha fshatar. Po, vazhdo. Po, isha fshatar. Dhe nuk e dija ta ardhmën mendime. Doja ta bëja një foto, po, kjo ishte e pamundur. Nuk mund t'i afrohesh Enver Hoxhës. Kishe emocione. Një shoku im, jo, po,
Po, nuk isha unë. Nuk u gjendë. Aty ishte shoqëruesi i pari, i dytë, i tretë, kush të bënte foto me Enver Hoxhën. Një nga shokët tanë bëri një foto. Dhe kur e demokracia iku në Amerikë. Ai iku në Amerikë dhe sa e pan atje me foton e Enver Hoxhës, pu, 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 ti ke qenë shoqëruesi i Enver Hoxhës 8 vjet dhe i gjetën punë, i gjetën në shtëpi e tëra të mirat. Ata që kishin ikur pikërisht nga ai regjim. Po, nga ai regjim. Të falenderoj. Faleminderit ju gjithë të mirat. Meqen se ke pengun që se ke bërë foton me Enver Hoxhën, po ta bëj unë këtë dhuratë. Ky është suveniri sot për sot, është suveniri më i shitur në kryeqytet, por edhe më gjerë. Jo vetëm nga të huajt, por edhe nga shqiptarët që ja bëjnë dhuratë njëri tjetrit. E mirë e keqe, këta jemi ne, kjo është historia jonë, shihemi herën tjetër. Natën e mirë.